Hala me mend të fëmijëve. Pastaj tu u bo hor nëpër motele, nëpër hotele. Dhe na gishtin në kokë. Ç'kemi dalë Allahit përpara. Dhe na i themi çdo plaku, kur ki m'u kthy ma te Zoti? Kur ki m'u kthy? Nuk i ka hije ma as të riut, po aq më tepër plakit. Mos me cakat në derë xhamisë, s'ka nevojë me cakat në derë xhamisë, çelë ka derën e xhamisë. Hala me shku nëpër vene të haramit, hala me mend të fëmijëve, të këqyrë harame, të ngusë nëpër udhë, Tu bo gjeste, pastaj tu bo hor nëpër motele, nëpër hotele. Dhe ne gishtin në kokë. Ç'kemi dalë Allahit përpara. Pejgamberi alayhi salatu selam na ka thonë njeri qysh vdes qashtu ringjallet. Qashtu kemi dalë krejt insanve, krejt familjes, akrabave. Pis plak, pis ka dek, pis o ringjall. Kërkoj falje se gjithë do të bëhemi pleq. Lus Allahun që me u plak, me mrri pleqninë dhe me vdek me iman. Kthehemi te Allahu xhelleshanuhu. 60, 70 vjet i ka dhënë Zoti ymër. Ky ymet mesatarisht që kaq i ka. Çka me bo? Hajde vëllazëni sa ma shpejt kthehemi te Allahu.